Darja nga jeta e efektivit të FNSH-s Shkodër Ardian Kodra ka zgjitur në dhimbje jo vetëm familjarët e tij, por edhe të afërmit, banorët e lagjës ku Kodra ka jetuar, si dhe qytetarët e tjerë që e kanë njohur atë. Për televizionin Rozafa, të afërm dhe banorët e lagjës shprehen se ndarja nga jeta e Kodrës ka qenë një lajm i hidhur për ta. Ata e vlerësojnë Kodrën si një njeri të drejtë, punëtor dhe një familjar të rregullt. Djalë ndashme po, ndashi njëri, ndashi familje, ndashi djalë që jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Tanë jo vetëm unë, për tanë Shkodër e ka këtë përshqipje. Kush e njëfë? Sa në dhimë të kishe pas vama në shë. Qa ku kanë vetëm? Këj ka kënë vloj mirë, bashkërt i mirë, familjarit për krym, i shoqnis, i misis, zdi fjallë gjenjë për te. Jena krenar, për shakën arrit. Ma ka tha pikë një të shpiritit. Njeri në rumë, gjithë një kemë pas kësë për te. Sa në kapi këtë shpirtin zemrët, bekje t'i do. Rreziku i ti, i familjes ti, zëtë më se qakuj. Familja Kodra ka hapur dyert e shtëpis që prej mes ditës të së premtes. Efektivi Ardian Kodra u vra gjatë një aksionit të FNSH-s në Torovic të Lezhës.